Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategy GmbH në Lucern dhe japim sim online në matematik. Kësaj radhe dojmë të trajtu temën produkti skalar në hapsirën 3 dimensionale, do thotë i kemi 2 vektor, këtë rrasëm këta 2 vektor g, vektori g dhe vektori h. Vektori h dhe g, vektori g i ka komponentet 3, 4, 2, ndërsa vektori h i ka komponentet 2, 5, 7. Dhe tani, dhe thot, i multiplikojmë këta 2 vektor, i kemi këtu vektorin g herë vektorin h, dhe kjo është, dhe thot, njëjtë sikur në botën 2 dimensionale, i kemi këtu 3, 4, 2, herë 2, 5, 7, 2, 5, 7, edhe dhe thot, i bjen këtu 3 herë 2, plus 4 herë 5, plus 2 herë 7. Me kalkulu, në bjen 6, plus 20, plus 14, apo, do më thonë 34 edhe 6, 36 edhe 4 janë 40. Ky është produkti skalar i dy vektorve g dhe h. Nëse vizatojmë këta dy vektor, apo, do më thonë, thejmë të të skica jonë, 1, 2, 3, në drejtim të boshtit x, pastaj në drejtim të boshtit y, 4 hapa, 2, 3, 4, dhe në fund shkojmë 2 hapa për pjetë, 1, 2. Ky është vektori jonë i parë, ky është vektori g. Pastaj shkojmë të vektori h, 2, 5, 7, do më thonë, revizim 2 hapa në boshtin x, pastaj 5 në boshtin y, 2, 3, 4, 5 dhe 7 për pjetë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dhe thëtë kjo është vektori h, dhe ka poshtë kemi vektorin g. Tani, dhe thëtë, kjo është produkti skalar, me ketë në fakt po e krymë detyren. Në video në radhës, do shkojmë ka interpretimi duke përdorë mënyrën alternative për me kalkulu produkt në skalar. E kemë po dhe në botën 2 dimensionale, mënyra alternative është thjesht gjatësia vektori g herë gjatësia në vektorit h herë kozinus nga alfa, dhe thot kendi mes vektorit g dhe h. Na duhet këtu më rujt, pasi kë vektor këtu, me matë, me, do të thëtë me një vizore në tani në tavullin, në delë për shambull 30 gradë, por në realitet, pas jemi në, do më thonë, në botën 3 dimenzionale, apo në hapsirën 3 dimenzionale, mundë me qenë edhe 40 gradë, ose mundë me qenë dhe ma shumë, sepse, do më thonë, kë vektori parë, 3, 4, 2, kjo së shambull, kjo del, do me thonë nga murja nëj, prapa nga kjo pjesa këtu e fundit, largohet 3 hapa, dersa kjo këtu largohet 2 hapa, do thotë, e kemi këtu një lakim në hapsiren 3 dimenzionale. Por duke i kry disa detyra bashk, do e kuptoni këtu.